xhaketa kide. Sa pak më parë ke lista e pagave shoqëria civile ishte më e pagur aty. Por çfarë keni fjalë? Po ke gjithë merr mjafton hap aty. Ti gjithë shikosh shoqërinë civile e ke me projekte të cilat paguhen me rroga deklaruara mbi 3000, 4000 euro, 5000 euro. Ata që ishin protest. Po ata më. Mos hapësh çofsh do projekte që marrin nga ambasada, sa ato deklarohen nëpër vendet e tyre. Po më të marrësh projekt nga ambasada nuk. Jo, s'ka si gjithë keq. Dakor. Dakor. Dakor jam. Por nuk ka të drejtë. Kjo sistemi linçimit është e gabuar më së. Jo, nuk kam unë aty fare ke linçim. Se ndoshta edhe nga një lloj frustracioni politik për shkak linçimit që është bërë. Jo, nuk është çështje linçimi. Por ti zonë ambasada zëvendësore. Ambasada nuk janë organizata terroriste. Jo, jo. Janë shtete përfaqësuese që mundohen që si mund t'japin një gjë ndryshe për të mirën e shoqërisë si bëhet. Qofse projekti nuk është, kjo nuk është argument. Qofse projekti është vota zëvendësore të marrëveshje, sigurisht do të linçuar. Jo, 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 të jap një detaj shumë të thjeshtë. S'kan vota ata. A u arrestuan dhe u dhunuan dy vajza të reja në protest? Gjuljeta me Meri? Po. Ha? Këto shoqatat që marrin para nga ambasadat për drejtat e grave dhe për dhunën ndaj grave, ku janë? Pse nuk donë të flasin? Janë krahët e Tiranës ato. Po flasim. Atëre pra ti nuk jesh, ti nuk jesh, ti nuk jesh shoqëri civile. Jo, jo, gjithë shoqëria civile është e tillë për mendimin tim. Po mund të më thuash pra një shoqat të shoqërisë civile që mbron të drejtat e grave, që dolin në përkraje të grave. Ato që referohesh ti janë me Diramën ato i dinë, fare mirë. Po themi këto që janë dyshë, këto që janë duke organizuar proteste, nuk mund të jenë me Diramën, nuk mund të jenë me Diramën në Diramës. 4 orë thash, sa që thash Ferdinand Xhaferi që kitë më shumë për gratë më valla. Për një fjalë çupulin. Po, po. U kputën gratë dhe net shkretat, tu u fresku me gjulpona për të qenë si çupulina. Jo, jo, po ta them. Dhe këto e quaj të fyerje, dhe u bë 4 orë debat. Ky lloj sinqeriteti është i jashtëzakonshëm. Po, jo, po është vërtet. Dhe u bë 4 orë debat për çupulinat dhe ndërkohë në parlament nuk u tha një fjalë për gratë që për vajzat që u dhunuan. Tani, ta në është që sharake situata ku flasin dhe që thimi dhe për mua loja për të kërkuar të keqen kjo opozita është loja e Diramës. Jo,